Traptu di lazi. Ça doctor? Hă? Se xumă ca chefi. Ik me vrap te spiote. Zhduku. Ik. Ik. Spet pianet i poste. Ik se do të bëj qull të thash. E janë lagë ti e ça pastaj. Ik se do marr policin lazi. Zhduku ç këtu. Ik me vrap te spiote se do të laj flokët. Ik. Un bëte. Ç'të gjeti? Më lagë me, po ta mbajti. Po ikë buri dhe u zgjodhën. Po të thevan mes. Ik lazi, ha, ik me të mira. Ik tare, s'ka leze. Ik, ngele këtu, ditë për ditë. Ha, ik, zduku. Je i sigur. Jam 100% i sigur, po ik gris bëthën shpitën dhe tani, ha. Me ndohu mirë për këta që po më bënë, eh? Do ik shmet mira, po të themore. Në regull. Ha, mirë, të ndrejqën ty. Zduku. He, s'ta mbanë me, eh? Ore, ik se kam uj sa duashëm, ha. Ik. Po ik i të ndrojme dhe do vi prap, atyri. Moza, më gjirë një peshqirë.